që tha dhe ambasadorja, dhe kemi shprehur edhe në fjalët tona, që është një stërvitje historike, një stërvitje që për herë të parë ndodhet në Shqipëri. Ne si vend pritës, sot pritëm 267 trupa amerikanë, të cilët janë pjesë e kësaj stërvitje të madhe, e cila i ka të tre komponentët. Është një stërvitje komplekse që përfshin jo vetëm forcën stërvitje në fushën, në pjesën ajrore, detare dhe toksore. Sot pjesë e ekipit të stërvitjes së forcës toksore që do të bëhet në BIS është edhe pjesa e ushtarakëve të mbërritur sot prej 267 personash. Kështu që është një ngjarje historike, jo vetëm për ushtrinë, por edhe për vendin tonë. Faleminderit shumë që jeni prezent sot dhe tregoni këtë ngjarje të madhe. Faleminderit.